Por që kokdima që për gjithës që është mandatuar si deputet, duhet kishtë e qërë dorë nga aksionet e ti një kompani private. Pra kushtetuta e detyron të të mos përfiton të ma asë një qindarëk. Ne në 70 kushtetutës, qartësisht detyron deputetin Koqë Kokdima, që të zgjedhë me disë mandatit deputetit apo aksionerit kompanive që përfitojnë fondet publike, duke konsideruar të dy funksionet, si të papajtushme me njëra tjetërën. Pika tre e këti neni, shprejmi ishtë thotë, deputetët nuk mund të kryen asnjë veprimtari fitim prurëse që bëron nga pasuria e shtetit ose e pushtetit vendor dhe as të fitojnë pasuri prej tyre. Edhe neni 28 i ligjit për parandalimin e konfliktit interesit sankcionon se deputeti nuk mund të jetë drejtues ose antar i organeve drejtuese të organizatave fitim prurëse, pika A kjo, si dhe nuk mund të zotërojë në mënyrë aktive asnjë aksion ose pjesë në kapital të një shoqërie tregtare nëse rezulton me pozitë dominuese në treg, pika C. Mirë po deputeti Edi Ramës, duke injoruar në mënyrë flagrante kushtetutën edhe ligjin, ka përfituar në xhepin e tij plot 150 herë fonde publike. Ai jo vetëm nuk hoqi dorë nga aksionet dhe nga përfitimet e të ardhurave nga buxheti i shtetit, por në nëntor të vitit 2013, pra 3 muaj pasi ishte bërë deputet, i rriti aksionet e tij në kompani duke u bërë aksioneri vetëm me 100%. Koqë Kokdhima ja ka dalë disa herë të shpëtojë ndëshkimin e ligjit, edhe pse është një shkelës i përsëritur. Sigurisht me ndërtimin e Sarajeve 20 metra larg detit dhe me disa ndërtime të tjera në Tiranë. Por kësaj rradhe ka guxuar shumë, duke u tallur me kushtetutën e vendit. Ne i bëjmë thirrje kryetarit të kuvendit të trajtojë me shpejtësi kërkesën e Partisë Demokratike për dërgimin e çështjes në gjykatën kushtetuese për mbarimin e mandatit të deputetit Kokdhima. Me miqësinë që ka me Edi Ramën, ai mund të vazhdojë të jetë beu i jugut, por deputet nuk mund të jetë më. Nuk është më. E ka humbur mandatin. Dhe meqense ka marrë avokat, do të thotë që ka vendosur të përballet me gjykatën kushtetuese. Kemi një këshill fare as për të. Sugjeroj juristëve të tu të lexojnë vendimin e gjykatës kushtetuese për rastin Beqa. Gjithashtu mi Tiranës, shkelës në vetëm një rast të ligjit. Do me thënë 149 herë më pak se ti.